e fshiu tani. Pas deklaratës së fortë, Donaldi me siguri priste përgjigje nga Bora Zemani, por sapo e mori nga Beatrix Ramosaj, Donaldi postoi pak minuta më parë një shkrim ku tregon të hapur se i shpenduar për lidhjen e tij me Trixën. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Dhe se priste së shpejti të përmirëson të marrëdhënien e tij me Borën, e ndërsa erdhi gjithë kjo deklarate fort, Beatrix postoi një foto të një vajze të vogël duke parë nga dritarja, me kureshtje, me mbishkrimin, të gjithë duke kontrolluar çfarë poston Trixa. Si duket, këngëtarja ke vendosur që për publikun situatën ta marrë me sportivitet, edhe pse e dim shumë mirë që ajo po vuan më shumë se të gjithë.